Mëre bleri, mëre bleri, më që more në qofë. A bre vëlla, shka po kukot, një dijon po të nin këtu. A ke te mjeki? Po ti, a po ti që e ka thumë mre ti? Po a ke te mjeki? Po kesh. Qysh ish gruja? Kur qysh se ish gruja? Shka kesh? Shtatzon ish. Mëse po të mi ditë. Po një dhe vëlla shyqyr, babo është me fmi. Qysh më shyqyr me... Aja me besin? Qysh me besin? Me besin, se na ka mo nonën. Ja kena bo nonën e ti, tash ai ka flet me gratë tona. Unë veç sa u rahatua, o bona rahat kishe me grue, e ti, a pshe. Pa e vërtetove mirë është e pa ju. Mjeku më tha e ki shtatzon, tha dy mujsh e gjysa. Dy e gjys? Dy e gjys. Pa peshe që jyti ko ka bërë Po ju, o bro, vëllon, ku jemi? Po besi si ka dy javë që ne ka morë gratë. Qysh mujt të besi dy muj e gjys shtatzon fëmin. Me logjika pak o vllovja. Jo, o jo, i s'po logjikoj unë, aja orë se ti e ke bon që të mu cihone. Ti nonën ja ke marrë, deshe me bo nerë, e ai jaronin e ka marrë grun. Po, Teme dhe tonë. logjika vllovja. Ka flejt me tu. Logjika pak. Po, qa me logjiku? Dy muj e gjys ko ka shtatzon. Po. Po. Po, dhe? Ky si Mjeku tha. Po. Ky që dy javë ne ka morë gratë, atër s'ka ka fëmija i besit, ka ka juti vllo. Qysh jemi, unë e di mëre, a o shtatzon, a s'o shtatzon, po ti më ke marrë në qofë, po vlo. O ti hajvani, s'di kur gjo po shazu. Po, e, nga kënina, mos këshera nina Shka të me bon tash? Unë duhet, duhet me bu një qare, duhet me hjek krejt këtë gru, me nëshu, me mu një tjetër, se soj ishtu, mas di më kishin hallku. Nëse shë more grunë o vlla jam. Se fëmija është i joti, o shajp. Dy muj e gjys ko ka. Besi që si ka dy javë që ne ka morë. Ti a ki logjik? E, a pak po duken dy javë aty, a? Fol mërë me mjekin. O, fole mërë me mjekin, se ai bë mirë më Po ka sa fëmija i besit i joti, o hajvan. Po, i besit se ti, ai tash në mirë ka flajt me gratë tona, o të jaran. Nga më kënina, ti mësëm këqyra një në hallkun, a ne këqyra më mundë sy kënina e të fol. Ej, këqyra më sy këto. Po shka me të bon shajp tash me? Po ti i bëq të pëcione. Në shue pra. Ka me duhet me shumë, duhet se më bojnë hallkë, horë më bojnë. O të e blerim. Ka dalë për burë, ne të lenë fëmija. E a bana dënë, në këqyra joti. A di kur të Se si budale kom me dalë, me së të se joti jo. O të blerim. Unë budall, aq budall që i del, o fëmija nuk është i jemi. A jaroni ka flajt me gratë tona, o të shoq. Ka flajt, po ka flajt që dy javë, fëmija ka që dy muj e gjys. Po hajvan. Mjeku, dy muj e gjys. Po dhe, s'mon me koj besit. Po I jo, jot po, jo. i besit Që ai jo. grun tem hala se ka prun, s'po gutna, me së gut, gratë se kanë fojet. Se në shëti grun që jep, se na i ke fojet. Na do të me ko burra me ko qitë punë, me s'me lomën e i marrë gratë. Gratë s'kanë faj. E, që të po duhet ma herët mi thoti, jo tash. Unë nuk duhet më merë me nënë tina. Ai tash hak merret në gratë tona. Plan me gratë tona dhe me temën. Temën më la shtatë zonë, e jo i tash zi gjoku. Me tonë zi, se po më interesabili me tonë. Nuk kupton hajvoni. Jo, jo, po, po më kuptoj. Unë- Mjeku më tha, dy muj, dy muj e gjysë. Po. A besi që dy javë ne ka marrë gratë, si ka dy javë. Ti ziqesh me ta spjegu mo. Shka thoj mjekit ka të besi, po tash s'u një ka të zën ati. Jo, më ka thë, ai po mirë më ka të që ka të zëhet. O, Do të me vetë kanë se unë s'po muj me të bind që do ka fëmija i besit. Nuk mund me kon. Se... A, edhe po të keshët, a? Po vëlla. Po qysh mos më kesh, legji ka pak. Besi që dy javë ne ka marrë gratë. Fëmija ka që dy muaj e gjys. Pi bjen një muaj e gjys me kon shtatzon para se më na e marrë gratë. Qysh mund me kon shtatzon bre shajp? A pak po duken një muj e gjysë, a? Ta, lujta. Lujta. Ej, O vëlla, fëmija jot, jo, me se hiq fëmin, Oj, s'është jemi. me s'merr qof me jek fëmin, se fëmija është i Jo, joti, se po bosh mas, me po. fëmi, shyqyr që po të leni fëmi. Prit në të leni, ja, si të leni që është pak i budallëm, si ti, i jot, jo 100%. Se, ti s'las me fol. Qërën, qof temen, kush që i besin, qof temen. Po i besit ose a pak po duket që dy java? Çdo nata? A, çdo natë po duket pak, a? A, ne për vëlla, hajde, hajde të shkoj në shtëpi ta shpjegoj se më së tut. S'ka ka puna. Unë tuta që është frikë shtatë zonë. Me si ka dy muaj e gjysmë, qof teme, që si budalla si ti del. Hajde. Po jo, o blen, na ka të ka dalë, E shka do me bo? O, ngrun, duhet me hik, duhet me nëshu. Po ti në shën, po i lin fëmija, me të le fëmija yti, shka banda, Jo, në të me mora pe. S'është jemi fëmija. Jam garant jam. Po që me kur t'ja bojnë atë dënën deli shaipit, Jo, a pet kemi marrë gru. Ja i poqam. I poqam, unë e di. S'është jemi. Te llogaritë, besi, ky fëmijë është i besit. A ke fjet me gru tonë, vëlla, se po më vjen keq me tonë. Po, kum flajt. E, po jo, E di unë çka kum bon. Hajde, hajde, hajde vëlla, jam, hajde se më së nervoza, se që to ta jek jone. Vallai, s'po dëgjon as ti.